Miqtë e Piskut, ju përshëndesim. Uroj që t'jeni mirë dhe sot merr më shumë kuptim edhe fjala që t'jeni mirë. Është shumë e rëndësishme, unë e theksoj her pas here, por sot realisht do të bëjmë një bisedë shumë njerëzore, është shumë nevojshme për gjithë qenjet, për gjithë humanët, për gjithë njerëzit, që sërish e theksoj her pas here që ne kemi humbur njëri tjetrin dhe duhet me do mos që t'i kthehemi njëri tjetrit. Sot kam njëri veçantë, konsideroj se kemi pas disa biseda, jemi takuar online le themi, nëpërmjet rrjeteve sociale, e kam komplimentuar për punën që bën, realisht është një mision shumë i mirë për t'i ardhur ndihmë njerëzve, por më ka komplimentuar edhe për punën që unë bëj, domethënë që pjesa tjetër e shohin pak më ndryshe dhe merren me syzet e mia. Enertira Bekteshin, psikologe klinike. Të falenderoj shumë që gjethe kohën të ndërvyer që t'japësh ndoshta një mesazh, pse jo edhe për miqtë e kanalit Pisk. Unë të falenderoj që bën një punë të shkëlqyer dhe ti po njerëzore, do thosha. Unë gjithmonë të ndjek dhe të shoh në aspektin e punës konkrete që bën me njerëzit e thjesht, pavarësisht se në syrin e gjithsesilit edhe profesioni psikologut shihet skeptik, por edhe puna e gazetarit shihet e kanalizuar ndonjëherë edhe konkretisht edhe e jotja. Unë të ndjek më shumë vëmendje për të bërë kritikat, por shoh më shumë gjërat që më pëlqejnë. Kështu që po të kem kritika, ndoshta gjatë bisedës do dalin, do të t'i them. Kështu që deri tani kemi ecur mirë në gjërat e korrigjimeve të njëri tjetrit. Dhe kjo është gjë e mirë në një shoqëri që ne mund ta korrigjojmë njëri tjetrin, kur ndihemi të lirë dhe bëjmë atë që duam. Pra unë jam psikologja në kontakt me njerëzit, me atë që ata kanë nevojë, ti je gazetari që kenë mundësinë të japësh të përcjellësh atë që njerëzit kanë nevojë. Pak a shumë ne bëjmë një gjë profesionale të dy. Ndaj është ajo që unë ty të pëlqej, por edhe ti ndoshta ke anën profesionale që ndoshta e korrigjon apo e shikon në syrin tënd. Më vjen shumë mirë që e sheh kështu dhe jam shumë dakord me të këndvështrimin që e ke parë gjithë situatën dhe një pyetje ime për gjithë ato misione që keni ju. Realisht ku i gjeni gjithë këtë energji? Këtë pyetje ma bën edhe mua, por konkretisht për ju që merreni pak më thellë se sa ne. Ndoshta ne mund ta pasqyrojmë si shqetësim, si problem, mund shkojmë deri në disa etapa, por ju shkoni në brendësi të problemeve realisht. Unë them që njeriu duhet të bëj ato që do. Domethënë, nëse unë jam e mirë ose profesionale në këtë që bëj, është dëshira për të bërë diçka të mirë, jo për të fituar edhe pastaj për të kanalizuar. Unë e gjej personalisht të gjithë energjinë, të gjithë mbështetjen, jo vetëm nga nevoja e njerëzve që e shoh, por nga dëshira për të qenë psikologe. Për mua, personalisht, për të bërë një psikologe, ka qenë ëndër e realizuar me shumë mundime, që ka filluar që në konkursin e famshëm që duhet fitoje 1 në 20 veta në shumë vite më përpara që unë kam mbaruar shkollimin, pjesën profesionale pastaj e kam zhvilluar paralelisht me familjen, punën dhe të gjithë ngarkesën që është vërtet, unë kam punuar në institucione shtetërore që ka edhe ngarkesë institucionale, gjithë do të thosha arritjen, do ta quaja fjalë e madhe, por gjithë kontributin, qëllimin që unë kam pasur, e kam vërtet nga sfidat dhe dëshirat për të ecur. Jam kjo që jam, fal dëshirës dhe asaj që më është kërkuar. Nëse mua më është kërkuar vërtet ndihmë, unë jam ndier mirë që e kam dhënë, atëherë më është dhënë edhe dëshira për të vazhduar në këtë gjë që është skeptike, është fitim prurse, shumë apo pak në situata të ndryshme, sepse unë këtë realisht e kam punë ushqehem, dhe kjo është gjëja ime që unë eci. Po më vjen mirë që po e orienton bisedën tek pjesa e kënaqësisë, pasionit, dëshirës dhe ajo feedbacku le të themi që të ka dhënë kur ti ke ofruar ndihmë personave. Sot në realitetin e sot, nuk po them për ju, por në përgjithësi është futur paksa ndoshta edhe për problemet e shumta që pas shoqëria njerëzore, qoftë në Shqipëri, por kudo, edhe duke lidhur me jetën tuaj që një pjesë të rëndësishme të jetës tuaj e keni të zhvendosur jashtë në Angli, mos është ndoshta le të themi shkthyer si trend për të bërë para, apo është më shumë le të themi për të ndihmuar njerëzit? Ju vetë si profesioniste, si e shihni? Unë vetë si profesioniste këtij vendi dhe e këtij komuniteti kudo qofsha,
e shikoj shumë të nevojshme nevojën për shëndetin mendor. Abuzime, do të thosha, vinë rrugës, si në çdo lloj profesioni, por përzgjedhja pastaj sigurisht që bëhet nga njerëzit. Është nevoja shumë e madhe? Është nevoja. Është nevoja shumë e madhe. Dhe pastaj orientimet dhe këto gjërat e tjera që realisht as mua nuk më pëlqejnë, janë të pashmangshme. Gjykimi le të themi, por realisht ka njerëz që psikolog le të themi, qoftë edhe profesionistë që i kanë kryer gjitha këto etapat, ashtu siç ju, që e kanë keq trajtuar le të themi këtë profesionin e tyre të shenjtës, është të merresh me njerëz të shumë i shenjtë. Për fat të keq, un kam dëgjuar sepse njerëzit siç qarkullojnë te doktori, qarkullojnë edhe te psikologu dhe sigurisht të sillin edhe anemnezën ose historikun e tyre. Kështu që ka njerëz të pakënaqur që un jam përballur edhe tregojnë anën mos profesionale të njerëzve në dukje serioz. Ka abuzime. Un do të thosha që shkojnë ana financiare për joshje dhe për dalje devijime, do të thosha. Për fat keq ka kolegë, ka. Çfarë problemesh has sot njerëzimi? Kudo? Pra, cilë mund të jetë problemi më kryesor sot që përballen njerëzit që shkojnë drejt rrugës ankthit, mangthit, depresionit, stresit, ngarkesave të tjera emocionale? Shumë faktor do të thosha. Të gjitha do t'i rendisja, por ta filloja nga ana ekonomike. Ekonomia. Që është shumë problematike, nëse unë nuk ndihem financiarisht e fuqishme, atëherë unë nuk jam në anën time më të mirë për të plotësuar nevojat, dëshirat, që është, rekomandon mjeku, psikologu, du të hash mirë, du të bësh sport, du kesh një standard jetese të mirë, atëherë që i kërka ana ekonomike. Pastaj, që lidhet bashkë tjetër, atëherë është pjesa e socializimit e këtyre gjërave, do ta lidhim prapë me mungesën e mosvëmendjes apo të devijimeve të socializimit, të fenomeneve sociale që ndikojnë në të gjithë këtë stërmullar në gjuhën shqipe, e thënë më qetë, më natyrshëm. Ka shumë. Teknologjia ndoshta mund të jetë një nga këto faktorë. Absolutisht që po, është shumë shpërqendruese, është lodhse, është sfiduese me veten e tyre njerëzit. Mund të jetë edhe pengesa e madhe për të marrë me aktivitete sportive, për të qenë sociale edhe në tjerë. Të bën goxha pasiv, të bën shumë pasiv ajo pjesë, të jetë i fokusuar. Menduar se sot i marrim gjithë edhe ndoshta edhe me këtë që sot po e lartësojnë kaq shumë, i japin shumë lëvdata ChatGPT, sot që po marrim shumë gjëra gati, thjesht një pyetje, i kemi gjëra gati, por kjo nuk na bën që ne të shtrydhim trurin edhe të mendojmë pak më gjatë se si mund të vijë një zgjidhje. Pra çdo gjë sot po e kemi gati. Ajo është një pjesë shumë e rëndë për shoqërinë. E vlerësoj si një mos vënje në punë të aktivitetit tënd mendor edhe të gjërave pastaj që i merr të gatshme. Njerëzit duhet të vënë në lëvizje çdo gjë. A konsiderohet sot stresi sëmundja e shekullit dhe pse? Absolutisht që po. Sepse po jep pasoja fizike, është shumë përgjigje e shkurtër, por shumë kuptim plot. Të gjithë profesionistët po shohin që fizikisht nuk u ndodh kërkas një gjë pacientit, klientit, njeriut. Por çfarë pas kërka që jep këtë reagimin kështu edhe këtë sëmundjen e menjëhershme që në kërka stresi ju gjet kërka dermani në shqip ose kurimi që shko kërka tek specialisti që e lehtësoka këtë procedurë dhe që në kërka një gjë reale, konkrete që u kanalizoka dhe u menaxhoka. Unë thash sëmundje, ju that klienti. Tani, që ta ndajmë pak të pjesën e saj, njerëzit që kanë stres, që kanë depresion, mangth, konsiderohen pacient apo klient? Kjo është një pyetje shumë interesante. Unë për herë të shumë pak, jo se bjen kontradikt me veten, por është një pyetje dhe ti je një profesionist i mirë do të thosha që e kape me shumë kujdes. Unë shumë herë vendosem në vështirësi për të thënë këtë term. Personalisht, unë kam punuar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe për shumë gjatë e kam përdorur pjesën pacient, sepse kam qenë pranë shërbimit spitalor. Mirë po, ka kolegë të tjerë të cilët nuk e kanë pasur këtë fat apo këtë sugjerim dhe të thonë klient dhe shohin si marrëdhënie klienti. Unë, çfarë bën Enertila?
Enertila thot, ne jemi miq në çfarë do lloj diskutimi e quajnë marrëdhënie të barabartë. Kështu që për mua ata janë njerëz të cilët i shohim gjërat në barabartë. Nuk janë as klient as pacient. Mirë, po ta bëjmë ndryshe. Është smundje stresi apo është thjesht një simptom? Luhatje, është një luhatje emocionale, po është një luhatje emocionale që je pa ma pasoja. Mund të përshkallëzohet në smundje? Patjetër, po. Stresi është aq i fuqishëm sa mund ta japi më i fuqishëm se noizi. Patjetër që po, stresi më i fuqishëm se noizi. A vjen le të themi stresi si shkak pasojë e mungesës së noizit, pra do të kemi sa më shumë zhurma le të themi, apo ka më shumë zhurma? Pra mungesa e zhurmave që të çon në stres? Mungesa e noizit pra që të çon në stres, apo le të themi tepria e zhurmës së noizit. Ti e bëre pyetjen siç desha, unë do ta bëj përgjigjen siç dua, kështu që në terapi, po them ose në atë që unë sugjeroj, muzika është shumë e bukur, është shumë relaksuese, varet në momentin e stresit, po varet gjithmonë në nivelin e stresit. Herë e sugjeroj, herë nuk e sugjeroj. Kështu që se zhurëm, se noise, zhurëm, se e stres janë të dyja, për mua të vlefshme. Duhet por çdo gjë me karar. Tek shpreha e shqiptarëve me karar të gjëra të bukura të mençura shqiptarët. Ne si popull shqiptarët, si vlerëson përderisa ju keni parë dhe le të themi realitetet dhe shoqëri të ndryshme. Si është shoqëria, duhet një lloj krahasimi. Ndoshta nuk është shumë e drejtë për të bërë një krahasim midis shoqërisë në Angli se ke komponentë nga më ndryshëm, por ajo po ndodhet sot edhe në realitet do shqiptarë që po vinë nga me turistët, por kanë edhe nga ata që po bën rezident në Shqipëri. Si është shoqërinë shqiptare në krahasim me shoqëritë të tjera në Europë ndoshta? Unë e përfaqësoj gjithmonë Shqipërinë dhe jo se është vendi im, jo se më pëlqen, ka shumë faktor. Do thosha që e kemi nivelin e stresit ndoshta më pak. Më pak. Të kemi këtë akoma jo mund të kemi shumë probleme. Mund të kemi shumë probleme. Por kemi komunikimin me njëri tjetrin, ato që gjejmë veten, mund të kemi shumë mungesa. E kemi si zgjidhje komunikimin, pra e kemi vazhdon akoma ky raport. Patjetër që po kjo është gjëja shumë. Patjetër që po vjen kjo për shkak të globalizimit, halleve personale që kemi. Më kupton, nëse unë nuk jam mirë, atëherë do ta përcjell tek ty ajo që ndodh realisht. Por që këtë jashtë nuk ke komunikimin e vlefshëm. Jemi më mirë pra, që për ta përmbledhur. Më mirë se në Angli, në shoqëri të tjera në Europë. Në aspektin njerëzor, jemi më mirë. Në aspektin njerëzor, me njëri tjetrin. Një pjesë e traditave le të themi, ka ndikuar apo? Patjetër tradita. Po raporti për sa i përket përqindjes. Ne zbuluam diçka të përbashkët në fillim të emisionit, edhe unë ndjeva shumë mirë, si ka mundësi. Je ndryshe nga siç erdhi, domethënë. Janë element që ne na afrojnë me njëri tjetrin, patjetër sa më shumë të njohim, mos ndërtojmë barriera, të japim dorë njëri tjetrit, kjo është shumë e rëndësishme. Unë harrova të pyetin se ç'kisha për të bërë tani, kështu. Si do ja bëjmë ne tani, ha? Si do ja bëjmë? Ti ke një pyetje shumë interesante që unë s'të përgjigjem dot. Prandaj s'e bëj dot. Nuk të përgjigjem dot, po. A mund ta zëvendësoj një shok, një mik i mirë psikologun? Jo, do të thosha. Përkundra si e ngatron, ka pasur shumë mundësi raste të cilat duhet një sy i jashtëm, sepse futet ana emocionale, edhe këndvështrimi shumë personal, pavarësisht se sa xhan ti e ke, patjetër që duhet një i huaj për të parë gjërat se si shkojnë. Pastaj një profesionist i mirë gjithmonë bën një ndërhyrje të specifike për hallin që ti ke, më kupton, sepse ti mund të kesh nevojë edhe për ilaçe. Një familjar thotë, "Lore se që do ti ilaçet." Ton ti stres jot, niveli. Jeni pro ilaçeve? Kur është rasti, patjetër që duhet ta fillosh me çaj, patjetër që duhet të marrësh diçka dhe konsulencën tjetër. Patjetër që jam. Ndoshta ma ka dhënë eksperjenca që unë kam punuar dhe kam parë të vlefshme, po duhet të bëhen përpjekjet, më kupton, duhet të bëhen të gjitha alternativat. Po nëse shoku ose miku tjetë po psikolog. As këtë nuk do ta sugjeroja. Po, unë për vete kam një supervizore, që më duhet edhe për shkak të profesionit, për shkak të ngarkesës dhe për shkak të edukimit në vazhdim, siç thuhet,
që më kontrollon. Nuk është as familjari, as mami, as babi, as bashkëshorti që të më bëj mua terapin pas 5 apo 6 seancave që kam bërë. Më kupton, është ngarkesë e madhe, nuk mundet. Më gjithë pyetjet që kisha menuar për atë bashkëbisedimin. Po shikon sa mirë që ecim bashk. Patjetër. Po psikologu, ku shkon? Jam shumë kurioztar të di kur ka këto le të themi. Një psikologu i mirë duhet të ketë patjetër një supervizor. Jo, e kuptoj, për nga ana profesionale thoni ju, po kur le të themi ka luhatje të se njerëz, edhe psikologë, patjetër, sidomos kur merr me shumë. Te psikologu do të shkoj. Do të shkoj te psikologu. Apo klient. Sidomos kur merr me shumë pacient, domethënë pacient. Po i quajmë pacient. Jo klient. Po edhe klient, të dyja duken forma shumë. Do të quajmë miq, ë, miq. Do të quajmë miq, ram dakord. Po do të quaj miq sepse unë kështu i quaj personalisht, nuk e di se çfarë bëjnë kolegët. Një psikolog kur ka shqetësimet e veta, kur nga ato luhatje le të themi, ku shkon? Te psikologu. Te psikologu. Duhet të shkoj. Ju vetë kur shkoni shpesh keni kështu. Patjetër që kam protokoll. Kam protokoll që i cili më monitorohet. Jo, për gjërat e tua, për shembull, po patjetër unë e paguaj atë psikologun që shkoj, po e paguaj që e paguaj, patjetër që e shfrytëzoj dhe për pjesën time. Jo vetëm për pjesën e punës. Sa ka qenë seanca më gjatë që në gjitha eksperiencën tuaj që ke pasur me një klient? Vetëm në 2 orë çojnë, më tepër jo. Po më e shkurtra? Si në afat brenda kështu, një takimi dhe 2 orë. 2 orë, ka shkuar 2 orë. Më shkurtra, po. Më shkurtra mund të shkoj 40 minuta, nuk është se deri në 40 minuta? Po, nuk e. Qofti që 5 minuta me kalo, tjetri. Je shumë mirë sot, nuk vazhdon kështu si jam shumë kurioz të di si ndodhe pjesa. Unë jam shumë e drejtë për drejtë, ai që paguan duhet marrë atë që unë mendoj, sepse është zgjedhja e tij përderisa ka ardhur tek unë, dhe kjo është një gjë. Nëse ti vjen dhe kërkon diçka, atëherë unë do jem shumë e drejtë për drejtë dhe nuk është interesi im që të përfitoj nga ana financiare apo numri seancave. Këtë gjë e bëj është marrëdhënia që unë kam vendosur me veten. Dhe realisht punoj mbi atë që është nevoja, jo për të bërë diçka që të mbush ty mendjen. Cilat janë shenjat e para? Ti do vish të marrësh mendjen time, kështu i bie. Cilat janë shenjat e para të stresit? Mos komoditeti me veten, nuk ndihesh komod, nuk ndihesh komod, po i përmbush të gjitha gjërat. Ky është. A mundi që një njeri ta menaxhoj vetë le të themi ato hapat e para, shenjat e para të stresit, që ta largoj? Patjetër. Mund të na e thuash ndonjë kështu? Po, është patjetër që jo. Mund të heqim shumë klient pastaj se jo absolutisht. Njerëzit që vijnë për diçka. Kështu që nuk mund ta zvendësoj as ChatGPT-ja, psikologun. Te kam ta ChatGPT-ja për konkurron apo mund ta zvendësoj, domethënë gjën humane. Un kam pasur klienta, të cilët më kanë thënë unë e konsultoj këtë gjë me ChatGPT. Si e ndje kur ta kanë thënë për herë të parë, domethënë? Më kam thënë që ky person ka vërtet nevojë. Ka nevojë për ChatGPT. Jo, ka nevojë për psikologun. Ka nevojë për psikologun. Po, është më shumë se sa psikologë, këtu po tregon realisht një profesioniste shumë e mirë se po kalon tani edhe nga ana shumë diplomate, politikane le të themi në përgjigjet, por s'do na e thush se po më shmangesh. Do na thush ndonjë shenjë përveç ChatGPT-s që përdorin vetë njerëzit. Po. Shenja ose më fal se nuk e kalova kështu këtë. Po njerëzit kërkojnë shumë për të dalë tek mundësia për të ndjerë mirë. Kështu që sporti, ushqimi mirë, marrëdhëniet e mira, këto përpjekje nuk është se nuk i bëjnë njerëzit, i bëjnë. Këto janë shumë çajrat bimor, edhe këto gjumi apo gjumi të çon. Shumë i rëndësishëm gjumi që të realizohet në orare, por që ndonjëherë bëhet vërtet shumë problematik. Sepse njerëzit futen në një rreth vicioz dhe kuptojnë që jo, gjumi im është problematik, nuk shkon, është diçka që unë duhet merrem me të, por unë do ta them publikisht se kam realisht raste që ndër pikat e problematikave të tyre shfaqet gjumi. Gjumi është proces. Gjumi është proces i cili mësohet. Ka raste të cilët marrin. Du ta orientosh ti pra. Po, duhet ta bësh një regjim. Truri është një mekanizëm që ne fikim ashtu si celulari dhe ndezim kur duam ne. Qofse ti vendos një regjim gjumi. Si jo, çfarë kuptoj unë. Këtë ka raste për shembull unë apo të them diçka nga, domethënë, jo për psikolog, do të thotë direkt. Jo. Ja, si për shaka. Ka raste që dua ta fik për shembull. Trurin. Po, ta fik, jam shumë i ngarkuar, them kjo, tjetra. Shtrihem, them, okay, du të qetësohem,
gjikon 5 orë ose ku diun disa orë, e dua për veten, duhet të qetësohem. Për sa kohë ke bërë ti këtë? Për sa kohë i ke dhënë ti vetes këtë lloj mundësie? Nuk do jap një muaj kohë kësaj gjës. Patjetër, patjetër. Po do mikin shumë të gjëra tjera pastaj. Nuk të ikin ato se ushtrimen krevat për të fjetur gjumë. Po ushtrien për shembull. Po ajo është procesi natyrshëm. Njeriu ka procese ndryshme. Kur ha buk, ha buk ti? Po. Bën aktivitet seksual, po. Bën procesin e gjumit, po. Është proces, pse se ketë mësuar gjumin? Është proces. Është proces, duhet me pra ne kemi larguar, kemi bërë divorc me gjumin, pra shumë normale si është. Sa orë duhet të flejë një njeri? Varet 6, 7, 5. Varet nga mosha. Nga mosha? Po, patjetër. Një 45 vjeçar si puna ime për shembull. Ty do të rekomandoja që ta filloje, ta menaxhoje procesin e gjumit edhe ta kishe sa më gjatë për të qenë jo se nuk je aktiv. Po, me që thua e kam problem, po me që kam problem, kështu që të lodh. Është ngjitës stresi ose të simptomat? Është induktues, nëse unë të jap ty atë ndjesinë e keqe, do fillosh do ti kurdisësh, po e them shqip se kam qef të përdor në intern, do fillosh do ti kurdisësh te mendja jote, hallet e mia, kështu që si që në kërkoj është pak gjisë. Po janë gjisë. I infektojmë njëri tjetrin. Prandaj ti do të dëgjosh jo si rekomandim mikun e shokun, por një vëzë tjetër kur të bie halli, po themi, ose stresi i madh. Për shembull, nëse vjen një klient tek ju në klinikën tuaj dhe e sheh që nuk është shumë, nuk ka ngarkesë dozë të lartë, le të themi, të stresit ose të simptomave të tjera. E shihni që ai mund të ikë me një rast, për shembull, po ti thoni ato mekanizmat e juaja dhe nuk vjen, nuk ka nevojë për të ardhur herë tjetër. Po. Ju mund bëni të kundër, luani kundra pedal për shembull, thoni ta ngarkoni më keq që ta keni ndoshta. Absolutisht nuk, tek unë nuk ndodh kjo gjëja. Nuk ndodh. Unë jam shumë e lumtur kur realizoj një punë të mirë. Po do rish pa bukë, e keni fundja. Në gjithë këto vite unë s'kam ndëndër, kështu që Jo, kjo tregon. Këtë nuk dua që ta marrin kolegët. Sot duhet të qëndroj prapë te kjo trendi si më bën shumë përshtypje, kjo ka ndalë shumë nga këta që bëjnë afirmime. Motivation speech. Afirmime po, kështu, domethënë. Që bëjnë edhe thirrje nga më ndryshme, largoni ju nga nëse miku juaj, shoku juaj, prindi juaj, vllai juaj, motra juaj, nusja juaj. Ose ku diun njerëz të afërt të këtyre njerëzve, këto i drejtohen thonë, nëse do japin ngarkesë negative ju largoni, thonë. E keni dëgjuar besoj. Unë kam dëgjuar dhe nuk pajtohem. Dhe çuditëra nga më ndryshme. Jo, nuk pajtohem me këto gjëra. Njerëzit që më vinë me të tilla mendime, mundohem o ti ndryshoj o ti largoj në anën time profesionale. Ka raste që ju largoni këta njerëz? Patjetër që gjej mënyrën edhe. Po pse ju po e çonin humbja atë, më keq. Nëse nuk bie dakord me këndvështrimin tim, absolutisht. Keni një parim, keni një rregullator tuaj, një kur futet dikush tek ju? Kam mënyrën time të trajtuarit gjërat. Dhe mua besimi dhe mënyra ime më bëjnë më shumë profesionale. Nëse un kam një marrëdhënie të mirë, ajo është çelësi i suksesit. Atëherë çfarë kërkon nga unë? Unë kjo jam profesionistja që ti ke zgjedhur. Kështu që këto afirmimet, këto gjërat më duken shumë të lodhshme, se ka njerëz që i kanë përdorur, më janë kontaktuar edhe nuk është se i ecin, më kupton? Realiteti, puna me veten, nuk po them puna me psikologun që të marrë një vlerë të madhe profesionalisht edhe të bëjmë një zë i tillë, po absolutisht që unë nuk jam dakord me këto gjëra, sepse ata kanë zbehur rolin e Zotit, kanë zbehur rolin e profesionistit, japin misione dhe detyra të paralizueshme dhe të shpërqendrueshme nga realiteti, siç mund të jenë, si mund të bësh ti i pasur, pa punuar dhe duke shpresuar. Kjo është një gjë e pavlefshme për një njeri që duhet të jetë aktiv në të menduar, aktiv në ëndër, aktiv në dëshirë dhe në realitet. Pra, ti nuk mund të shërohesh me amëndësime apo me spiritualitete të cilat nuk janë në funksionin tënd. Unë personalisht kam pasur raste të cilat kanë qëndruar nën petkun e këtyre sajesave, personalisht nuk jam absolutisht dakord, dhe janë raste të cilat janë përkeqësuar, nuk është se kanë parë ndonjë ndryshim të madh në realitetin e tyre. Psikologu, mjeku, janë gjëra të drejtë për drejta.
jo shpresë dhënëse pa kuptim dhe fantazira të njerëzve për të marketuar apo për të bërë personazhe kryesore ku atyre u dëshiron mendja e tyre ndonjëherë gati e sëmur më duket. Sepse veprimet që bëjnë, unë i shoh, veprimet që bëjnë nuk më duken normale. Unë nuk është se jam profesionist, jam më e mirë për të vlerësuar atë që njerëzit bëjnë se çfarë u intereson, por nuk i shikoj shumë të qarta për të dhënë mesazhe, sepse herë kuptohet sikur bëjnë mesazhe. Atëherë po marr edhe unë që kam bërë gjithë atë shkollë, gjithë ato vlera, gjithë ato mundime sakrifica, po bëj një video motivuese që nuk ka ndodhur. Mund të bëj ndonjë profesionizëm të kuptueshëm, por jo vetë vrasës do t'i quaj, ose sakrifikues, sepse japi misione apo ëndra, të tani nesër ti do zgjohesh i pasur siç jam zgjuar unë e pasur. Pa punuar, si mund të ndodhi? Pa lodhje, pa sakrifis, pa dhimbje, pa gjë, hiqeni nga mendja, pra kjo është diçka, është një iluzjon bosh. Një adoleshent që ka probleme me drogën, me gjitha gjërat, ai për mua duhet të punoj. Duhet punoj, nuk ka gjë që merret me thjesht me dorë dhe hiqet edhe ti okay. Dhe sot ne do bëjmë 4 ushtrime, 5 ushtrime për të ecur dhe për të arritur suksesin që kam arritur unë, pa unë nuk e di suksesin tënd. E vërtet është, sot janë krijuar shumë modele, pra siç e theksove ti që të fitosh para shpejt, të bësh karrierë në forma nga të ndryshme, pa pasur baza të mira dhe të qëndrueshme. Po kthehen sot në modele që po orientohen shoqëria jonë. Dhe rezultati kush është? 0? Pastaj nuk flasin më, nuk flasin, ikin, shpërqendrohen, nuk i diskuton, dhe realisht unë të vlerësoj shumë që ne po e prekim këtë pjesë, se sot nëpër media nuk është se dua as të sulmoj mediat asgjë, por realisht shumë probleme që shohim ne, jo më larg se para disa ditësh, në qendër Tiranës, shet 2 të rinj me makina që shkojnë godasin 2 të rinj tjerë me leva, me armë. Këto janë raste që ndodhin në mënyrë të shpesht. Ndodhin dhe edhe në vendet të ndryshme të botës. Ndodhin, po ka gjëra të tjera. Por këtu domethënë ka shkuar, kapen njerëzit pse msheh. Pra ky është futur trend, le themi, edhe tek rinia shqiptare që ai ka makinën e mirë, ky tjetri ka këtë, ka orën 50.000 euro, pra janë krijuar modele që ndoshta nuk do të ishin modele. Po. Pra janë gjitha këto format që mund të shtyjnë, le themi, në depresion, në energji negative, në vlerësim, pra në bazat themele të ushqime të frytshme të familjes shqiptare, ato e kanë zhbërë, le themi, familjen shqiptare, gjithë curinë që kanë pasur ndoshta prindërit e tyre, si i kanë edukuar, e kanë hedhur me një anë, ndoshta thjesht për një mesazh ose një video që kanë marrë nga një speech motivation, nga një fjalim motivues që kanë parë në rrjetet sociale. Është një aktivitet shumë i dobët, është një aktivitet shumë i keq, por për fat të keq ne po e shohim edhe nga njerëz të sfikatur në shoqërinë tonë, dhe unë sot isha ulur me një kolege gazetare dhe ajo po më tregonte videot e një kolege tjetër që nuk kishte fare se përputhshmëri profesioni me atë që ajo është duke bërë aktualisht. Dhe më tha, vlerësoj ti? I thash, nuk e vlerësoj dot. Nuk lidhesh fare, nuk lidhesh fare. Duhet dal pak te pjesa, unë di që ekziston diçka, urdhri psikologut. Po, ekziston. Po këtu, domethënë në mënyrë të menjëhershme, do thoja unë, ndoshta unë s'jam as kush që ta them, se s'jam as i fushës, por si qytetar i këtij vendi, njëri i këtij vendi, nuk duhet që shteti, vendi jonë të jetë rregullator i kësaj gjëje, pra që është kthyer në trend. Shohim shumë njerëz, qoftë edhe me 2-3 video, 2-3 trajnime që kanë marrë nëpër rrjet online, edhe nesër dalin thonë jam profesionist, psikolog profesionist, ose shfusin në disa terma të tjera. Ajo duhet për të korrigjuar nëse është. Më fol pak për urdhrin e psikologut, si ndodh, si është. Nuk mund të them shumë konkretisht, personalisht jam e licencuar, i kam zbatuar të gjitha procedurat që më janë kërkuar, është punë e tyre për të pikatur këta njerëz që është shumë e kollajshme për të spikatur edhe për t'i kapur dhe për të kërkuar atë që duhet, rregullave që duhen.
Shteti duhet vetë dorë te kjo, pra ata që janë në funksionarët e këtij vendi. Po, përderisa ne shohim që i vihet kështu dukshëm, i vihet rëndësi, po normalisht që duhet bërë në çdo lloj pike të këtij vendi ku ka shërbim për të bërë. Shëndeti mendor është primar për çfarëdo lloj gjëje. Nëse ti nuk je një gazetar i mirë mendërisht, atëherë çalon qeveria, çalon shoqëria, qofse një shofer është me probleme të papërgjegjshëm, atëherë mua më çalon shoqëria. Atëherë çdo qendër shëndetësore, çdo spital apo qendra të lokalizuara, atëherë duhet të kenë shërbimin e shëndetit mendor të gatshëm dhe s'po them falas, po them që ta ketë prioritet. Falas po të jetë një gjë në vëmendje. Shëndeti mendor. Po ky ushqimi që po marrim ne sot, le të themi, edhe nga mediat, le të flasim pak për këtë fenomenin e Big Brother, le të themi, ose këto programe të ndryshme që na serviren këtu në Shqipëri. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë ndodh kjo, por si ka ndikuar, le të themi, në pjesën e formimit të vetë individëve dhe shoqërisë. A ka, le të themi, ka dhe një goditje? Po përderisa njerëzit merren gjatë me këtë pjesë, komentin, modelimin, fasadën, foljen, marrin goxha kohë nga jeta e tyre me këtë pjesë, atëherë u duk kërka që ata e fut kërka në jetën e tyre këtë lloj modeli, që e reflektojnë, e kupton, marrin model negativisht. Po sigurisht, unë nuk do të thosha personazhet shfaqin pjesën më agresive atje. Më agresive. Pjesën më të keqe, pjesën më sfiduesa. Edhe për një kohë pastaj, masivisht kjo ndikon. Njerëzit nuk arrin ta kuptojnë, okay, është një lojë. Okay, dhe ata që futen brenda atje, ta menaxhojnë pak më mirë, se në gjithë këto vite ne kemi parë që agresivitet shfaqet. Ka shkuar më për lart ajo. Agresivitet shfaqet. Nuk është se unë po vlerësoj për formatin, por ky është pasoja. Çfarë duhet bërë në këtë fushë, ndoshta për t'i ofruar diçka pozitive shoqërisë tonë shqiptare? Ju vetë si e shihni kur jeni edhe si profesioniste, por edhe si një prind? Si e shihni që ndoshta duhet vendosur dorë që të bëhet diçka? Po, ndërgjegjësimi, që kjo gjë është shumë e rëndësishme. Dhe unë pjesën më të madhe të miqve që më vinë them, unë të falenderoj ty për këtë gjë që i ke bërë vetes, pavarësisht se jam konsulenca private, por shteti duhet bëj atë pjesën që Altini në qendrën e tij shëndetësore të trokasi sa herë të doj dhe ka, s'po them kartelën, por të dhënat, sepse normalisht do marret një referencë, e ka derën e hapur atje sa herë ka nevojë. Kjo është, domethënë, vënia në shërbim e një profesionisti për qytetin, për njerëzit. A shihet akoma si tabu këtu në Shqipëri, le themi që të thot dikush që është koha ke psikologu, ose kanë akoma këto pikpyetjet njerëzit nuk shohin ke psikologu, e shohin si diçka të frikshme? Ka ndryshuar, por profesionistët janë vende për të ndryshuar edhe ata, dhe pastaj situata se vjen edhe për shkak të kësaj, po sigurisht që po. Çfarë është thyer? Çfarë është, pra është thyer besimi? Besimi thyet, po, është thyer besimi. Si thyet besimi? Për anën e profesionistit? Po, profesionistit. Pa abuzimin në çmim, në tarifim dhe komunikimi që ka me pacientin. Në ç'kuptim? Në kuptimin e anës jo profesionale. Unë kam pasur një shembull, lutem se. Mi zemra që thotë ti kështu, thot një profesioniste që ma kanë referuar klientët. Domethënë unë jam shokuar nga ana profesionale. Ndoshta edhe në konceptin e njerëzve kjo kështu duket sikur, se hajde po shkojmë te ndërtimi apo marrim një diskutim të tillë. Absolutisht që jo, është nuk duhet. Po shumë e rëndë se nuk mundet ta trajtosh, domethënë, ti nëse do një element të mirë, do bësh edhe syrin e kritikut dhe vende të vlerësuesit për atë që ai është duke bërë. Se përderisa vjen kërkon një ndihmë. Pra, nëse ka pika dobta do t'ja themi. Jo, je mirë, vazhdo edhe drejt hunerës. Absolutisht, jo, ti do të bësh një paketë ndihmë. Po tregimi historisë, le të themi, ose ngjarjes, ose që një klient vjen të thotë. A ka rasti që mund të ketë ndodhur që të ketë kaluar në një vend tjetër, ndoshta nuk është kjo pjesa e besimit që të kenë krijuar
klientët tek psikologët? 2-3 mund të kenë ndruar. Edhe unë them, unë jam pika e fundit. Nëse s'do, vazhdo të kesh akoma gjëra që nuk shkojnë në jetën tënde. Po, e bëjnë njerëzit, siç e bëjnë me rastin e doktorit. A shumë e rëndësishme apo e domosdoshme, le të themi, që ju të dini të gjithë pjesën e historisë? Absolutisht po. Absolutisht. Do të jenë të drejtë. Të drejtë, po. Nëse nuk bëhet kjo, mund të jetë pyetja hapse, le të themi, juaja që për të vazhduar, le të themi, po varet shumë edhe varet edhe shumë nga formati që ka vetë secili nga ne profesionistët që përtor. Edhe suksesi ky është diferencimi ku ti e gjen veten edhe ndihmën, se nuk është si te mjeku, ti ku e gjen anën tënde më të mirë, aty do shohësh gjën që ty të shërben. Si ka qenë emocioni ose eksperienca e parë me klientin e para? Unë kam filluar shumë shpejt. Kam filluar sapo kam mbaruar shkollimin. Dhe atë shkëndijën çat e kam pasur gjithmonë më ndrin syt kështu, po e them, kur jam brenda fushës time. E kam skills, si thonë, e kam gjën time këtë gjë. Edhe nuk më ka trembur. Pavarësisht se i kam parë në kushte shumë të vështira, po e cilësoj. Ke pas rast po absolutisht, po kam punuar në qendrën spitalore universitare. Kështu që problemet kardiake, unë kam punuar për 6 vite në shërbimin e zemrës. Për mua është privilegj që kam qenë atje, është një shkollë më rëndësishme, do të thosha, se sa shkolla që unë kam bërë, është kontakti dhe nevoja. Dhe bërja e koronares, futja e kësaj që po më dhem zemra, varet si e kam psikologjike, e kam emocionale, apo e kam vërtet problem real të funksionimit të zemrës. Po dhemi zemra nga frika, nga stresi, nga hallet, dhëm këtu lart, edhe është ndryshe nga ajo dhimbja tjetër. Mua kjo më ka, domethënë ndoshta kjo më ka formuar dhe unë e vlerësoj shumë këtë gjë dhe gjithmonë kam qenë e patrembur, domethënë. Kam parë gjëra shumë të rënda. Unë kam punuar në Covid. Një gjë që njerëzit ishin shumë të friksuar në atë pjesë, kemi pasur edhe vdekje, raste vdekje për ditë. Njerëzit kanë vdekur më shumë nga, le të themi, nga simptoma të tjera, nga frika apo nga. Po ka qenë një situatë, jo se ne nuk kemi bërë analiza më mbrapa dhe nuk është dukur, po realisht ishte një problem shëndetësor. Po që ankthi e stresi kanë qenë bashkë edhe frika. Dominus, shtuar le të shumë ka qenë. Mund të them që unë nuk e kam pasur, e kam kaluar, po ishte diçka normal, po duke qenë edhe në kontakt me gjërat, i kupton më shumë. Njeriu është qenie e fortë apo e dobët? Shumë e fortë. E fortë. Po pra, është e di si thot populli, ja hodhëm hallin gurit, u ça, ja hodhëm hallin njeriut, e mbajti. E pra. Jemi të fortë domethënë. Shumë të fortë. A do mjafton dhe sikur ti themi vetëm një klient i ti themi që je mirë, je goxha mirë. Jo, nuk jam ashtu. Unë jam për korrigjime. Nuk do mjaftonte kjo, nuk do ishte. Jo, se nuk është zgjidhje. Ne duam zgjidhjen. Kush është zgjidhja? Nëse të vjen një mendim negativ vetë, si e largon atë mendimin negativ? Duke bërë prioritet ato që kam unë. Ato që unë kam, mirënjohjen për të cilat jam në këtë fazë. Mund mos kem edhe anën financiare, por mund të jem zero, po unë do shpresoj që të ngrihem në anën financiare, në marrëdhënie me të tjerët, në funksionim të gjës, në funksionim të jetës time. Kjo është motivimi më i mirë që ne duhet bëjmë vetes. Ca ty të lumsha, mendojnë mirë, dëgjoni. Mendoni jetën, jo psikologun, mendoni jetën, kështu që. A është vërtet që depresioni nuk shihet gjithmonë në pamje të jashtme? Po, ka mënyra që edhe mund të kenë teknika njerëzit që nuk duken fare. Fshehin e kështu, po. E fshehin vetë njerëzit qëllimisht apo ka njerëz për shembull thotë nuk jam me depresion, nuk kam asnjë shqetësim, asnjë ngarkesë, por ndërkohë që një profesioniste e kupton, po, është i fshehur, është i fshehur, po. Është i fshehur. Po, njeriu është kjo që një gjë ta kapësh sa më shpejt, patjetër. Patjetër. Patjetër që ta kapësh. Niveli më i lartë i depresionit cili është? Si, në aktivitet që çfarë bëjmë apo çfarë? Deri ku mund të shkoj pra? Shumë i rënd. Kalon në vetvrasje një Absolutisht që po. Po? Patjetër që po. Vrasi vetëm. Mendja është gjëja është organi më i fuqishëm që vën në dispozicion të gjitha gjërat. Ne me mendje kalojmë edhe rrugën. Po e kaluam rrugën në mënyrë të parregullt, sigurisht që do na shtypë makina. Ka një moment që ndalon së menduar njeriu?
Ose mendja? Mendja nuk ndalon, por kur ka Gjumë, këto për shembull. problemet, jo, ne vazhdojmë punojmë. Në procesin e gjumit. Edhe në procesin e gjumit, mendon njeriu. Po si s'do ta them prapa atë aktivitetin tjetër. Po a ka një proces të menduarit kur ti mendon vetë, domethënë ti a ke menduar ndonjëherë që ti mendon? Kjo është një pyetje që unë ty ta ndjek gjithmonë dhe i marr të gjitha përgjigjet të gjithë personazhet që ti thua. Ke parë përgjigjet e personazheve? Si, i kam parë përgjigjet, po të ndjek sepse bën një punë shumë të mirë, do të thosha. Më kupton, nuk ndjek Altinin, ndjek punën. Duke larguar nga Jo, do ta them unë të dale. Po njeriu mendoj që duhet menduar. Jo, ti vetë domethënë e marr kështu siç e bëj edhe personazheve. I vlerësoj shumë patjetër, ka njerëz që e lexojnë shumë ndryshe, i du fort dhe e du shumë të punë, dhe që nëse mos kalon kjo që ju vetë mendoni që ju mendoni, për shembull, të mendosh procesin që ti mendon, për shembull. Është gjë më mirë nëse njeriu kufizohet, mendon, argumenton, motivon edhe bën pastaj të menduarin cilësor. Si do duk si përgjigje? Se kisha menduar, tani më doli. Por do vazhdoj të ndjek komentet që bëhen. Jo, për këtë pyetje. Jo, ideja është që mund duke si meditim, ndoshta. Të mendosh që ti mendon. Analizë, është një analizë. Është e mirë është. A është e këshillueshme që njerëzit duhet mendojnë shumë? Nuk do të thosha këtë gjë. Duhet të merrnin edhe mendimin. Pra mos japin shumë presion trujt mendjes. Patjetër që po, ajo është. Mba, pastaj e tha me gojë, po mund ndodhi edhe me njeriu. Është edhe janë edhe pjesat e tjera, janë edhe pjesët e tjera të ndërthurura. Pse ndonjëherë kemi më të lehtë të flasim me një të huaj se sa me një të afërm? Lirohemi më shumë. Lirohemi edhe i themi gjërat që po. Ndonjëherë tregojmë të Kjo ekziston në të gjitha shoqëritë edhe kudo? Po patjetër. Është vetëm qenie njerëzore. Është qenia njerëzore. Edhe kjo është gjë e mirë. Sepse ti thua gjëra që tjetri nuk të ka interes, ti thua gjëra që ashtu i vlerësoni mendon, është gjë e shëndetshme. Po ndoshta i ta përdor nesër. Kush i huaj? Po ty nuk t'intereson. Nuk t'intereson. Absolutisht kjo është e mira. Është i huaj, për mua qëndron i huaj. Nëse ty ta përdor familjari, shoku, miku, dhe kjo është gjëja më e rëndë pastaj që ty të vret në mendje, të vret në shpirt. Cili është keq kuptimi më i madh që kanë njerëzit për terapinë ose për psikologët? Mosbesimi, që nuk besojnë ndonjëherë. A thotë se. Ky është keq kuptimi më i madh. Është shumë e rëndësishëm një psikolog sot për ta mbyllë gjithë bashkëbisedim shumë të vyer dhe unë e vlerësoj shumë. Në këndvështrimin tim, në punën time, unë shoh shumë të rëndësishëm një profesionist të mirë të shëndetit mendor. Vetë një këshill njerëzve, se unë e theksoj gjithmonë, e theksova edhe në hyrje, që ne po largohemi nga njëri tjetri. Çfarë mund të jetë ajo që ne mund na afrojë, ndoshta të hedhim një hap për njëri tjetrin. Ta shohim po më vjen shqip me anën jo të inatit, jo të smirës. Kjo është gjëja e mirë. Do me thonë të shohim anën pozitive të arritjeve që tjetri ka dhe ta duam në një formë, patjetër, ta duam në një lloj forme dhe ta vlerësojmë. Po pse ndodh kjo e kundërta? Kjo e kundërta ndodh sepse njerëzit vijnë gjithmonë në kontradikta me atë që kanë, me atë që pretendojnë edhe me shpërqendrimet që ndodhin. Çfarë ato që të çojnë le të themi tek depresioni? Është inati, xhelozia, më ndihmo pak se mos arritja e gjërave. Që xhelozia, inati, smira, që janë gjithë ato ngarkesat negative që të ushqejnë le të themi për. Të gjitha këto po. Të gjitha. Ertina, të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim. Unë të falenderoj ty për punën e thjeshtë që bën. Po kur të vi. Patjetër kur të vi herë tjetër. Dhe përgëzime për punën që bëni, që jeni sa më pranë njerëzve dhe uroj që kjo gjë të jetë diçka për te pjesës si profesion, si normalisht edhe ju keni si çdo kush nga ne që ka detyrimet e tij, por realisht jeni një kontributor shumë i rëndësishëm për shoqërinë.
Unë kam në gjithë këto vite që profesionin tim e bëj në mënyrën time. Titullin e kam psikologe, por unë e bëj në mënyrën dhe nevojën që është dashur dhe duhet për të gjithë këtë kohë. Kështu që shpresoj që të jetë mënyra ime më e mirë për të dhënë. Patjetër, të falenderoj shumë. Miq, dëgjojeni me vëmendje dhe merrni më të mirat, Enertiren e gjeni kudo në rrjetet sociale dhe pse jo, nëse do keni nevojë për uroj që mos ta keni nevojën për shumë gjëra që ndoshta mund të jenë të vështira dhe t'ju ketë çuar jeta në ato udhkryqet dhe ta keni kapur në hapat e para, por pse jo, unë e them me bindje plot që do ta gjeni shumë pranë jush Enertiren për t'ju këshilluar dhe pse jo për t'ju ofruar një asistencë shumë mirë profesionale.